në Republikën e Macedonisë, që ka si pasoj mos mundësin e të dënuarve të mbrohen juridikisht. Pasoja të këtyre veprimeve, të pamatura dhe të pafaktuara, i buajnë të burgosurit dhe familjet e tyre, që është një dëftes shumë e varfër për drejtësin, për të tashmen dhe të ardhmen në Republikën e Macedonisë. Ne kërkojmë nga sistemi i drejtësisë shqyrtimin urgent, të pavarur dhe objektiv të rastit monstra, lirimin të menjëhershëm dhe të pakushtëzuar të 6 protestuesve të dënuar më 30-in korrik 2014 dhe anullimin e sankcioneve monetare ndaj tyre. Kërkojmë ndërprerjen e çdo akti antikushtetues ndaj protestave, siç është bllokimi i rrugës tek qendra tregtare Mavrovasja, përdorimi i forcës së tepruar policore mbi protestuesit dhe armatimi me pushk mitralos të njësiteve policore të forcave speciale në Shkup. Kërkojmë ndërprerjen të çfarëdo lloj presioni institucional mbi familjet e të burgosurve, si shantazhime nga drejtoritë e burgjeve gjatë vizitave të tyre me familjarët e burgosur. Kërkojmë në mënyrë detyrimore formimin e komisioneve në të gjitha institucionet të involvuara për të sqaruar rrjedhën e veprimeve, të cilat rënd i dëmtuan marrëdhëniet ndëretnike në Maqedoni, të prokurorisë, të gjykatave dhe institucioneve ekzekutive qendrore, siç është Ministria e Brendshme. Kërkojmë dëshkimin ligjor të çdo ministri, prokurori, gjyqtari, polici, apo çdo përfaqësuesi tjetër institucional, nëse konstatohet se ka abuzuar me detyrën e ti zyrtare. Ne përsëri duam të theksojmë se kërkojmë një zgjidhje dhe një rrugdalje paqësore nga kjo situatë. Por jemi të vendosur të japim mbështetjen më të fortë popullit tonë në Maqedoni. Ne ju bëjmë një thirrje të sinqertë që të të nisni një proces dialogu dhe pajtimi me protestuesit në Maqedoni dhe të shqyrtoni kërkesat e tyre legjitime. Grupi protest paqësore, kryetari i këshillit organizativ Florin Katril. Gospodin e gojë Bojkovski, izlezet e izemetia protestot, me mollam. Gospodine Bojkovski, ja sum vaš građanin, izlezete. Ne ja počituvate vaš od ustav, ja sum građanin. To je još të zgjidhja e juaj. Dhe mundim t'ju them se është zgjidhja e gabuar. Ju faleminderit për mbylljen e derës. Në gjë nuk ti.